Me që të arsh fito banesë në sheher. Mandarina 49 cent. Vez 3 euro 49 cent. Krem krishka 2 euro 49 cent. Përshut 7 euro 69 cent. Mishi bar 6 euro 75 cent. Pije gazuar 59 cent. Pije energjike 78 cent. Bir 48 cent. Detergjenten është 10 euro 49 cent. Superviva! Takona, takona!